Shtimi infektimeve mbetet një këmban alarmi. Nuk mund të rrezikojmë më familjar nga mungesa e kujdesit dhe vigjilencës dhe të vendosim në vështirësi sistemin ton shëndetësor. Nuk e di se nga mund t'i buroj frymëzimi disave për të ushqyer iluzionin se pandemia ka ikur. Pandemia nuk ka ikur. Virusi është ende këtu dhe do të vazhdojë të jetë. Pyetja është çfarë do të bëjmë ne, të gjithë së bashku, autoritetet shëndetësore dhe qytetarë, për të lehtësuar efektet e saj. Çfarë mund bëjnë të rinjtë? Çfarë mund bëjnë më shumë bizneset? Çfarë mund bëjë shoqëria më shumë? Përgjegjësia e sjelljes qytetare në funksion të frenimit pandemisë është një e vërtetë e pranuar botërisht. Dhe them të vërtetën, nuk shoh arsye pse Shqipëria duhet të jetë ndryshe nga çdo vend i botës. Spitalet nuk e parandalojnë virusin. Spitalet janë për trajtimin dhe kurimin e pacientëve. Por mos mendoni se po përpiqem që të largoj ndonjë përgjegjësi nga veti apo sistemi. Ne si qeveri, autoritetet shëndetësore, drejtorët e spitaleve, mjekët, infermierët, po shërbejmë me përkushtim me të gjitha forcat tona, me të gjitha kapacitetet që kemi, dhe duhet të gjithë të dimë që nuk janë të pafundme. Nuk janë askund dhe nuk ka se si t'jenë edhe në Shqipëri. Ne do të intensifikojmë përpjekjet e epidemiologëve të terrenit për të siguruar që askush të mos mbetet pa testuar. Do të vazhdojmë të shtojmë testet, siç kemi shumë fishuar deri tani, dhe nuk do të ndalemi në asnjë moment në objektivin ton për të kputur zinxhirin e infektimeve. Mbi 90.000 testet shpejta janë kryer në 54 pikat e testimit në komunitet, ndërkohë që vijon testimi me metodën klasike PCR në gjithë vendin. Ne do të vazhdojmë të sigurojmë gjitha medikamentet brenda protokolleve që përdorin sot të gjitha vendet e botës dhe që janë të miratuara nga OBSH. Askujt nuk do t'i mungoj trajtimi në spitale, askujt nuk do t'i mungoj rimbursimi për trajtimin ambulator si pas udhëzimeve të përcaktuara dhe të formalizuara nga Ministria e Shëndetësisë. Kemi arritur në fakt dje mbi 500 të shtruar në spitalet COVID në Tiranë. Kur rastet janë të rënda edhe tek moshat e reja dhe kanë mësuar rritje. Kemi rritje të pacientëve në reanimacione. Spitalet COVID janë duke përballuar një fluks në rritje ndërsa spitalet rajonale po trajtojnë rastet post-COVID dhe ato të dyshuara për të lehtësuar dhe përballuar situatën. Bazuar në skenaret e strategjisë së vjeshtimit, do të aktivizojmë, duke filluar nga sot, spitalet rajonale, duke filluar me Durrësin e Shkodrën, e mëtej me Vlorën, Korçën dhe Elbasanin. Ndërkaq 7.020 doza vaksinash vinë sot nga kontrata me Pfizer. Është e treta e një serie furnizimesh që nuk do të ndërpriten.